Don't Cry on it. Yeah. Breaking my bed just to know your name. 17 tracks and I've had it with this game. I'm breaking my bed just to know your name. But I'm an angel in a place like this. Anything goes, but I don't think you mind me. But have an angel in a place like this. I said I have an angel in a place like this. Bring it back now, give it back now tonight. Someone told me I should never be afraid. Yeah, but somebody told me you had a boyfriend who looks like a girlfriend. I had it everywhere in your pleasure. Not confidential, I've got potential. Yeah. Breaking mom, yeah. Face yourself in me. Now baby, baby, please come home now. Yeah. Somebody told me you had a boyfriend. He looks like a girlfriend. I've got potential. Rushing the rock. Somebody told me you had a boyfriend. Looks like a girlfriend. I had it February of last year. Not confidential. I've got potential now. Yeah. Somebody told me you had a boyfriend. Looks like a girlfriend. I had it February of last year. Not confidential. But I've got potential. Rushing around. Come on! Një gjë është e vërtet që nëse të gjithë mbyllni sytë për një moment dhe dëgjoni Sardin apo Antonelën, dalloni lehtësisht ngjyrën dhe timbrin e vokaleve të secilit prej tyre, sepse janë të dy shumë veçantë. Të dy e duan shumë X-Factor dhe duan të mbrinë finale, por vetëm njëri do t'ja dalë. Tani është rradha saj, t'i inkurajojmë të gjithë. Antonelën. You're the one I need. You're the only thing I see. Come on.
Faktorit. Si dy qelbërvish sa jeni, që të dy. Pak nga pak, pak nga pak, arritët deri këtu, po thuaj se e keni prekur majën, ky është një moment vendimtar, po unë kërkoj nga të dy tani që të çliroheni nga tensioni, të rini rehat fare në këtë skenë, që ka qenë shtëpia juaj e dytë për 6 muaj, edhe sido që të shkojë rezultati, mos ta vrisni mendjen shumë, se po thuaj se keni arritur të jeni pranë finales. Të dëgjojmë antarët e jurisë, duke filluar nga mentorët e skuadrave që e përjetojnë më shumë se juve dramën, ka përshtypjen. Tuna, këtë do të kthesh sonte në shtëpi. Se duhet të jem unë gjithmonë e para, nuk e kuptoj. Ju lutem, të dëgjojmë komentet antarëve të jurisë se si do të motivojnë zgjedhjet e tyre. Fillimisht nuk e di pse duhet të jem unë gjithmonë e para. Me që thate nuk do ta kem problem, do të mundohem në mënyrë shumë profesionale ta bëj zgjidhjen e dur. Edhe besoj që publiku paka shumë e din zgjidhjen time. Ate që dua ta shtoj dhe mos ta zgjas shumë, dua ta përgëzoj Sardin, sepse nga java një javë filloj të më bindë në performancat e ti, edhe në interpretimet e ti, dhe mendoj që është ka rritur, është ndërtuar shumë gjatë javëve si artist, gjë e cila do t'i ndihmoj më tutje. Sardi e ke edhe një fans shumë të sinqert, është babi imi cili më tha pa tjetër supporto e Sardin. Dhe unë mendoj që pos babi tim gjatë këtyre javëve ke kriju mira fansat të cilët do të ndjekin edhe do të supportojnë gjatë karierës tënde, sepse je tregu shumë ambicios gjatë këtyre javëve, shumë punëtor, do të na mungojnë performancat e tua. Nga ana tjetër, para se ta them zgjidhjen time, atë që dua ta shtoj është që vajza e cila ra në showdown, si fillimisht jam shumë e befasuar sepse nuk e prita, është një konkurente e cila pos interpretimeve të saj ka treguar dhe performanca dhe ka treguar publikun që mund ta bëj, t'i bëj të dyat njëkohësisht shumë mirë. Dhe unë pa, më vjen shumë keq, pa pik ndërgjegje dhe me shumë besim mendoj që këtë gardë duhet ta vazhdoj pa diskutim Antonela. Soni, e di që edhe për ty është një moment i vështirë, të duhet motivosh zgjedhjen tënde. Kë do të kthej Soni sonte në shtëpi? Në radhë parë do doja t'i falenderoja dy konkurentët, janë dy talentet pa diskutueshme, me zëra brillant, më të spikaturit të këtij edicioni. Sot kanë qenë të dy konkurentë shumë të fortë, dhe unë në fakt sikur e ndolla paka shumë të showdowni, se thash edhe gjatë performancës Antonelës, thash është njëra nga artistët që i trëmbën më shumë përsa i përket kategorisimet të djemve, dhe ja ku jemi tani në showdown. Sardi ka një vokal absolut. Është një nga konkurentët më të fortë, një nga konkurentët më të fortë e X-Factor. Unë e kam pakzuar me Tigri X-Factor, sepse ai kur del në skenë shpërthen, na dhuron emocion,
na drithëron me zërin e ti performancat të mrekullueshme, ai na kënaqon vetëm veshët por edhe syrin. Gjithsesi, edhe Antonella absolutisht është një unë e kam thënë, e kam vlerësuar Antonellën, por sot duhet të qëndroj X-Factorit, i duhet Sardi. Sikur ta dini ju se çfarë korrenti ka midis Antonellës dhe Sardit, të dy dridhen. Do qetësoheni apo nuk do qetësoheni? Hajde duar trokit një herë fort të dy shumë fort se këta po dridhen që të dy edhe unë që i ndjej këtu afër e di se çfarë jetojnë. Alban. Okej. Jam tepër i habitur me këtë showdown, edhe pse në 7 finalistë çdo konkurrent që do jetë në showdown do jetë një betejë shumë e fortë. Por sidomos për këta të dy, un kam një depoles dhe kam një simpati të veçantë. Le të themi, i kam mbështetur të dy gjithmonë edhe pikërisht sot që un shpenzova fjalë të mëdha dhe të shumta për Sardin dhe thash më shumë se zakonisht. Gjithashtu vlerësova performancën fantastike të Antonellës dhe u çova edhe në këmbë. Të dy, të preferuarit e mi, dollën showdown. Unë dua t'ju them këtë, juve. Tani është e vështirë që ta kaloni këtë pjesë emocionale, është një ngërç, është një diçka që ka lidhje me shumë gjëra, ka lidhje me komplet këto muaj që ju keni kaluar këtu, kështu që vin në mendje shumë kujtime. Shumë shpejt do jetë një kujtim shumë i bukur, do jetë një kujtim i cili do mbahet më si një investim shumë i rëndësishëm në karrierën tuaj dhe do harrohen këto pjesët, le të themi, kaq dritëruese. Gjithsesi e kuptoj që është e vështirë, janë kaq ndryshe nga njëri tjetri dhe është shumë e vështirë. Të dy i vlerësoj shumë. Sardin e vlerësoj për vokalin, për ngjyrën, për performancën. Antonellën e vlerësoj për vokalin e saj, gjithashtu teknikën, disiplinën, rregullin. Më besoni që e kam vështirë dhe nëse do mundesha, nuk do thoj asnjë emër, por më duhet të them një emër. Dhe kjo është realisht e tmerrshme. Por nga ana tjetër, diferenca është gati e padukshme. Të dëgjojmë mendimin e Albanit. Alban, kush largohet nga gara për ty sonte? Kam shumë të vështirë, Alketa, që të marr një vendim, gjithsesi. Largohet nga gara për Albanin, emri yt. Mbetheni të dy me shumë vlera për mua, dhe këtë e them me bindje të plotë, po më duhet të jap një emër dhe instinktivisht thjesht do mundohem që të bazohem te diçka konkrete, do të thotë te performanca e fundit, se kam shumë të vështirë për ndryshe dhe do them që të vazhdoj Antonella. Pandi, pesha e vendimarrjes tani mbetet mbi ty. Kë do të kthej Pandi në shtëpi sonte? Pandi. Sinqerisht edhe unë jam pak sa i çuditur nga ky showdown. Gjithsesi e parashikova dhe thash që janë 7 artistë mes cilëve do të ishte shumë e vështirë për të zgjedhur dy ata që do të ndeshëshin në këtë sfidë fundit. Në fakt nuk është se jam shumë i kënaqur nga prezantimi të dyve në showdown. Jam i egzaltuar dhe i lumturuar, do thoja, nga prezantimi juaj gjatë natës. Dhe ndoshta unë po të isha në vendin e konkurrentëve të tjerë. Një sekond. Vetëm një moment që... Një sekond, po të isha në vendin e konkurrentëve. Në këtë moment, do ndiqja
një tjetër strategji. Në kuptimin që gjatë natës do mendoja që të bëja atë këngë që e kam pak më pak të përgatitur. Dhe në showdown do të vija fuqishëm. Nuk e di pse ndodhi që të dy prezantimet në showdown lanë pak për dëshruar. Me sa di unë nga Facebooku, nga të dhënat që janë referuar prej te Alketa, Sardi ka qenë ndër ata që ka pasur shumë mbështetës, shumë fans. Do më thënë, ka pasur publikun me vete. Mirë po, është ai publik që për fat të keq, eliminoi Exonën. Jam në kaluar. Pra nuk do të thotë që publiku është gjithmonë i drejtë. Unë dua të them që do ishte më arsyeshme që sonte atë që eliminohet ose atë që shkon në shtëpi ta zgjidhni me short. Dhe unë bëra gati dy emra. Pandi, të lutem, mund të ndërhyj për diçka. Shiko, kjo nuk bën sens në rregulloren e X Factor që ta provojmë me short. Ju jeni aty për të gjikuar dhe për të mbështetur profesionalisht. Alketa, të lutem, lërt mbaroj. Sepse ti aty për shkakun mund të ketë vendosur të njëjtin emër te këto dy ato letrat. Dgjoj. Unë jam shumë transparent. Duhet të bëjmë një kontroll doganor për atë. Unë jam shumë transparent dhe nuk mund ta çoj punën deri në short se të dy letrat janë bosh. Bëj shaka dhe unë, ëh. Kjo ishte një ndërthojza, duke vlerësuar vlerat, duke par vlerat e këtyre dy artistëve, unë krijova një figurë dhe thash që do ishte më arsyeshme që zgjedhja të bëj me short. Por digniteti nuk më lejon që ta çojnë short. Po nuk ju a lejon juve kompetenca sigurisht, profesionale që ta lini në këtë pikë gjykimin. Prandaj ju jeni aty dhe kishit në dorë dhe javën e kaluar që Exona ta shpëtonit. Sigurisht. Mos çonit rezultatin 2-2 barazim të talinit në dorë të publikut. Dhe nuk e bëjt këtë gjë. Shpresoj që sonte ta bëni këtë. Jeni ju ata që vendosni tani në këtë moment. Publiku shumë herë mund të gabojë dhe të lëjë më të mirët në fund. Ju vendosni sonte, javën e kaluar ka patur kontestime për Exonën. Kjo ka ndodhur për shkak se ju nuk votuat ashtu siç duhet. Tani ju lutem mos e përsërisni më këtë. Nuk ka ndodhur asnjëherë që e la 3-1 rezultatin javën e kaluar dhe publiku e ka kontestuar largimin e Exonës nga X Factor. Kë kthehen sonte në shtëpi Pandi Laço. Pandi, kë do të ktheheti sonte në shtëpi? Cili është vendimi yt profesional dhe objektiv? Unë realisht vlerësoj dhe nëse do të ishte një artist që do t'i japja dorën, do të thoja për Sardin, por sot do them Antonela. Pra, fiton për ty Antonela. Po. Sardi. Antonela. Largohet Antonela. Gjithmonë kështu do të ndodhë. Nga kjo puntate deri në vazhdim, sepse janë shumë të mirë dhe me një përqindje shumë vogël pasaktësisht apo diferencë votash ndodh kështu. Kjo është rregulloria, publiku e çon konkurrentin deri në një far pike dhe më pas është vendimi profesional i katër anëtarëve të jurist që punojnë me ta prej 15 javësh, 16 javësh në netët live dhe i njohin më mirë kapacitetet e gjithë secilit. Kështu që do ta përshëndesim Sardi tani si fitues dhe t'i japim një nga ato dorë trokite që do i mbetet gjatë në memorie. Sardi, ne kam takuar për herë të parë tek Gjeniu i vogël. Ej, kampion. Je bërë një gjeni i madh tani. Arrite deri këtu edhe unë dua të shikojmë së bashku se si jemi njohur ne këtë vit në X Factor. Ja se si erdhi Sardi në audicion. Go crazy them, you still call me Superman. If I'm alive and well, you'll be there holding my hand. This is a man's world, but it won't be nothing.
a shooting star. Wrong, wrong, Rudolph, thought I'm gonna make it to town. For just one night, we could be the same, no matter what they say. Welcome back, my brother, a rock about to roll. Give me a rock and live, now there is no. All we need is fighting, it's power to fight. I don't want to talk about it, how you broke my heart. Angel smile is what you sell. You promised me heaven that put me through hell. Chains of love got a hold on me. When passion's a prison, you can break free. Knowing where Soni, si ke ato telat e zemrës si të preken për këta çuna. Thuaj dy fjalë këtij djalit talentuar që ke patur fatin të drejtosh në këto muaj pune. Po, në fakt kur është kështu nuk e di, më duket shumë e parakoshme në fakt largimi i Sardit dhe prandaj po e vuaj edhe kaq shumë, se në qoftë se do isha koshiente që okay, ka ardhur momenti për t'u larguar Sardi, do isha më e ftohtë, por për mua është e parakoshme. Gjithsesi, do doja të falenderoja publikun që e ka votuar Sardin, produksionin që e kam pështetur fort, që e kam pështetur fort në performancat e ti, familjen e Sardit, që kanë qënë shumë, e kanë suportuar Sardin në gjithë këto net, Sardin gjithashtu që nuk, do më thënë, është një ndër konkurente që punon më fort, sepse ishte më ambiciozi, kisha ardhur me një ambicje për qënë ndër tre finalistet, nuk ndodhi këshu. Më vjen shumë keq. Sardi, është rada jote të thuash dy fjalë. Në fakt jam pjesërisht i mërzitur, por s'dua ta shpres sepse nuk kam pse të mërzitem. Unë erdha në 7 finalistët, erdha punova me këtë produksion dhe jam shumë i lumtur që erdha, nuk bëra zgjedhjen e gabuar. Faleminderit produksionit, faleminderit televizionit Klan. Falenderoj sepse është një ndër televizionet më të mëdha shqiptare për të mos qenë më i madhi. Dhe më ka mundësuar mua të jem ky që jam, që nga gjeniu i vogël, edhe me kompeticionet të tjera, por edhe këtu ku jam, unë kam arritur shumë, nuk jam as pak i mërzitur. Tani për moment. Ma bëj pak atë rrotullimin special që ke bërë me Sonin, se ne na duhet për kolazh. Një duart trokitje nga Juve dhe këtu kemi një rrotullim mirënjohjeje. Sardi, edhe me mua, wow! Ky djalë... Në qoftë se do bëhet një show me balet dhe me dancë në Klan, ti duhet të jesh një nga konkurrentët absolutisht. Sardi, dua të bëj edhe një falënderim tjetër të vogël. Falenderoj shumë publikun tim që ka ardhur këtu, më ka mbështetur. Klasën time që sot erdhët më shoh, më vjen keq se sot që erdhët ju më desh të largohesha. Familjen time që e dua shumë, faleminderit. Shpresoj që mos t'ju kem zgënjur. Jurinë mrekullueshme. Si morë, shpresoj mos i kesh zgënjur ti krenaria familjes, ku janë mami dhe babi Sardi që kanë ardhur rregullisht këtu çdo ditë. Urimet më të mira për djalin tuaj, se ky përveç se është një këngëtar shumë i talentuar me shumë X-a, Y-a dhe Z, është një djalë shumë i mirë.